Një finale shumë emocionuese për kategorinë U13 në turneun ndërkombëtar që po zhvillohet në Shkodër, i organizuar nga Jetmir Podgorica, ishte edhe ajo në mes ekipit Atletik Shkodra dhe Astir të Tiranës. 3-2 fitoi ekipi i Atletik Shkodra me trajner Edir Zmianin. Urime për sot. Faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë entuziazëm në fund të takimit. Po, realisht është shumë entuziazëm, pasi na ka mungu këta kupa, që ishme marimin e kampionatit në Qeshor. Kina ba stërvigje dhe kemi ba ndeshje miqësore, po nuk kemi ba asnjë turne për që fëmijët me kanë tanë të njallën bashkë. Edhe ishte një finale shumë e bukur dhe me në fund e fitu me kupën dhe jam shumë i kënaqëm për fitimin e kupës. Kush pikati më tepër në këtë ndeshje? Natyrisht autorët e golave duhen veçuar. Po, jam shumë i kënaqëm prej të gjithë ekipit, pasi goli nuk e bën një lojtar, e bën gjithë ekipi. Jam shumë i kënaqëm. Te ekipi jonë ka shumë element cilësor që ja vlen shifën edhe nga ekipet kombëtare, pasi ka element mjaft cilësor. Mund të përmendni disa emra si Ndër Pepa, Pjeshka, Hajdari, Lekaj. Ka shumë lojtarë të cilët mundën marrë mi pa, pasi janë lojtarë shumë cilësor. Edir Zmiani është një emër shumë i njohur, edhe si ish futbollist, por tashmë si trajner. Si ndjen veten me ekipin Atletik Shkodër, me këtë klub i cili ka tashmë një grup të zgjeruar, grup moshash? Normalisht tani veten si në shtëpitë ime, mas po bën 5 vjet që jam pjesë Atletik Klub Shkodrës dhe mund të them një jam si në shtëpitë ime, si në familje të ime, pasi gjithë gjëra shkojnë si mas planeve që kemi hartojmë në fillim vitit. Jam shumë i kënaqur me ekipin dhe me punën që bëhet Atletik Klub Shkodër. Një përshtypje në përgjithësi edhe për aktivitetin që për herë të parë zhvillohet me këto përmasa, ku si gjithmonë Jetmir Podgorica duket që spikat me organizimin e tij. Bravo, por dua ta falenderoj Jetmir Podgoricën për këtë aktivitete. Është gjë e mirë shumë që fëmijët të socializohen njëri me tjetrin, pasi jemi edhe në prag fillimit të shkollave. Kanë ardhur ekipe prej Maqedonisë, prej Kosovës, prej Tiranës. Dhe kjo gjë i bën shumë kënaqën fëmijët pasi socializohen, njihen me ekipe të tjera dhe është gjë mirë për zhvillimin e futbollit. Edir Zmiani, faleminderit për intervistën dhe urim edhe një herë për trofeun që fituat në Utrë. Faleminderit. Ndërsa por duhet të falenderoj gjithë fëmijët që morën pjesë në këtë turne dhe ju uroj një vit sa më të mashkull. Suksese. Faleminderit.